Drejtues dhe përfaqësues të partive politike njerëzori kanë rënë dakord për shtyrjen e datës së zgjedhjeve të parakohshme për shkak të rrethanave me koronavirusin. Selia e presidentit Pendarovski tashmë ka marrë masa për kontrollin e temperaturës së zyrtarëve më të lartë partiak dhe shtetror para se të hynë në zyrë si pjesë e masave për parandalimin e këtij virusi. Në takimin e organizuar nga presidenti Stevo Pendarovski, kryetarët e Lidhjes Social-Demokrate të VMRO-DPMNE-s, Aleancës për Shqiptarët, Lëvizjes Besa, Alternativës dhe përfaqësuesit e BDI-s dhe të Partisë Demokratike Shqiptare kanë arritur konsensus për shtyrjen e zgjedhjeve. Ata kanë theksuar qëndrimet se shëndeti i qytetarëve është mbi të gjitha. Por nuk është caktuar një datë e re për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare për shkak se, siç thanë një pjesë e politikanëve, kjo varet nga rrethanat e krijuara nga koronavirusi. Pastaj vendimi duhet të gjejë mbështetje juridike, përkatësisht një organ që do të anulonte 12 prillin si datën e zgjedhjeve të parakoshme. Një ekip ekspertësh janë takuar po në zyrat e presidentit pak pas përfundimit të takimit të drejtuesve të partive për të parë modalitetet e anulimit dhe të shtyrjes së datës. Parlamenti është shpërndar dhe përrjedhoi vendimin për anulimin ose shtyrjen e datës së zgjedhjeve do të mund ta bënte presidenti i vendit me kërkesë të qeverisë sipas ekspertëve, por kjo do të dihet pasi të kenë diskutuar ekspertët ligjor të ftuar nga presidenti Stevo Pendarovski. Në takimin e drejtuesve politik është diskutuar mbi nevojën e shpalljes së gjendjes së emergjencës për shkak të koronavirusit, ndërsa dy rivalet, Zoran Zaev dhe Kristian Mickovski, nuk kanë rënë dakord lidhur me terminologjinë, nëse do të quhej gjendje jashtëzakonshme, siç sugjeron ish kryeministri, apo gjendje krize, siç parapëlqen shefi i opozitës maqedonase. Sidoqoftë, duket se gjendja emergjencës do të shpallet në të gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut, teksa numri i të prekurve me COVID-19 po shtohet. Sot është ngritur në 26 numri i personave të infektuar me këtë virus. Një grua nga Dibra mbahet në aparatit të frymëmarrjes në klinikën për sëmundje ngjitse në Shkup, por gjendja e saj është e qëndrueshme sipas autoriteteve shëndetësore. Ndërkohë 310 shtetas po mbahen të izoluar nën mbikëqyrjen e policisë, prej tyre 173 janë në Shkup, 82 në Ohër, 16 në Tetov, 13 në Manastir dhe disa të izoluar të tjerë në Kumanov, në Shtim dhe Strumicë. Në këtë kuadër, Bashkësia Fetare Islame ka marrë vendim që besimtarët të mos falin namazin në xhami, përfshirë edhe lutjet e së premtes apo namazin e xhumas. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.